Edicioni i tretë i konkursit ndërkombëtar të fotografisë artistike Prefoto është mbajtur të shtunën në mbrëmje në shtëpinë e kulturës Abdulla Krashnica në Preshev. Ky konkurs me karakter garues të fotografisë artistike solli një pasyrë mjaft interesante me mesazhe dhe tematikë të ndryshme të serguara nga shumë fotografë të ndryshëm të botës. Më madhështore këtë event e ka bërë edhe prezenca e ministrit për mirëqenie sociale dhe rinis nga Republika e Shqipërisë, zoti Erion Veliaj. Drejtori artistik i këtij evenimenti, Edona Gushi, falenderoi të gjithë të pranishmit si dhe mbështetësit kryesor financiar të mbrëmjes, ministrin e lartë përmendur si dhe Këshillin Nacional Shqiptar. Pas 101 vite shtetë shqiptar, ky Prefoto është projekti i parë që mbështetet direkt nga Ministria e Shqipërisë. Këtë rast, kjo është me të vërtet një rilindje që po bëhet atje, që sigurisht që të vazhdojmë, besoj që janë më patutje. Me Këshillin Kombëtar Shqiptar, që nga fillimi na përkrahi këtë ditë, dhe duhet që të ceki dhe dy emra që më mbështeten që nga fillim ne, mua dhe me stafin tonë, me Tornu Hill dhe Valon Arifi. Egali Beqiri, kryetari Këshillit Nacional, potencon se edhe më tutje do të vazhdoj përkrahjen financiare të këti konkursi. Unë që do të kjetë as hera parë dhe fundit, do të vazhdojmë një traditë të tilë, dhe pasi që kemi edhe përpesus nga Kosova, kisha lu që aktivitetet e tila kulturore edhe ku Kosova të imbështetë edhe ma foqeshëm. Jam me fat që gjendem në Preshev. Ndaj Presheva duhet e këtë një fotografi ndryshe nga ditët tjera me problemet që ballafaqohet, ka cituar veshtjerash Erion Veliaj, Ministër për Mirëqenie Sociale dhe Rini. Këtu sot edhe them sa e bukur Shqiptaria dhe sa e pafund në është Bodana. Unë jam me shumë fat që jam këtu sot. Do doja që t'ju ftoja të reflektonim pak për një fotografi e cila nuk është në mur sot. Edhe fotografia që nuk është në mur sot është fotografia që është këtu në sallë. Edhe që përbëhet nga gjithë ne që jemi këtu sot. Një fotografi shumë e bukur, por është edhe një fotografi që na bën të reflektojmë pak. Se cili prej nesh ka ardhur nga rrugtime të ndryshme. Edhe besoj që pjesa që duhet reflektojmë më shumë nga kjo fotografi nuk janë ne që jemi mysafir, po janë ato pjesë fotografisë që përbëhet nga ata që nesër, kur mysafirët jenë larguar, kur unë jam larguar, do të nisim prapë jetën këtu në Preshev. Do të kemë prapë dilemat e arsimit këtu në Preshev, dilemat e punësimit këtu në Preshev, dilemat e përfaqësimit këtu në Preshev. Edhe ajo është pjesa e fotografisë në fakt që duhet na bëjë të reflektojmë më shumë. Edhe ne mysafirëve që largohemi respektivisht në Prishtinë apo në Tiranë apo në Shkup, po sidomos atyre që janë këtu në Preshev dhe të duhet marrin vendime për komunitetin. Janë ata që kanë barën e vendimeve që kjo fotografi të bukurohet, apo kjo fotografi të vjetërsohet, apo kjo fotografi të rallohet, nga më shumë njerëz që ikin edhe që nuk e gjejnë të ardhmën këtu. Për sa na përket ne qeverisë shqiptare, qeverisë rreth Shqipërisë, do doja që të vazhdoj atë që nisi Edoni, që projektin e rilindjes mos ta kufizojmë vetëm në 28.000 kilometra katror të Shqipërisë, por ta hapim kudo që ka shqiptar që kanë nevojë për rilindje. Edhe Preshev ka nevojë për një rilindje që nuk mund të realizohet vetëm nga ata që do të jetojnë këtu. Nga gjithsej 46 fotografi të ekspozuara, juria profesionale në përbërje nga 3 vende të rajonit, Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni, zgjodhi 3 çmimet e para. Ardian Ferzullahi, antari juris nga Pogradeci, ndau çmimin e parë, të cilit i takoi fotografit nga Rumunia, Tudor Vintëlloj, me temën Early Birds. Aktivitet i ashtë zakonisht i rëndësishëm për mua, pasi është vështirë shumë të mbash një aktivitet për disa vite resht. Kush më pak e kush më shumë nga ne ka provuar të organizoj aktivitete dhe e di vetë se sa vështirë është të mbash. Pra ndaj të ndoj që Edoni me ti stafën e ti meritojnë mirënjohje shumë të madhe nga i gjithë qyteti apo komplet Lugina e Preshevës, lidhur me këtë aktivitet kaq të bukur të organizuar këtu në Preshev. Theksoj që prurjet e fotografisë janë shumë të bukura e me munduar të ti përzjedhim me më të mirën e mundshme dhe besoj edhe me dy antarët e tjerë juris kemi në konsensus dhe mendoj të çmimin e parë e merë Rumuni Tudor Vintëlloj, i cili momentalisht nuk ndodhet. Kishtë. Desha të këtoj që më shumë se kash të doj të mbledhur e këshu fshatë që më mirë, nuk mund të gjesha nësi vëndi dhe më vjen mirë që kjo ndo të Preshev.
Qmimi i dyti takoi Faredin Spahiut nga Kosova me temën Gjagjaja im, ndërsa vendi i tret Iden Temalit nga Shqipëria me temën Syt komunikues. Ndërkaq, në këtë mbrëmje prefoto ndau edhe çmimet e tjera, si ai special dhe atë të karrierës. Vlen theksohet se kësaj here interesimi i qytetarëve dhe dashamirëve të artit ishte shumë i madh në dallim me vitet e kaluara.